أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Falenderimi të kënë Allahu, të zëvëgjel, atë e falenderojmë, për i të ndihme dhe fale kërkojmë, salavatet ja qojnë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti, shokve të ti, dhe këtë musliman dhe që pasin rrugën e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Lëzër të dashër musliman, kësaj radhe do të përmendni një ngjarje që ka ndodhur në historinë islame, dhe ajo ngjarje ka të bëjë me një atentat që janë përpiqë mi abo pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, mu përpiqë edhe me vra, me mbyt, me ekzekutu pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, dhe të taflasmi këtë ngjarje dhe të shohmi se si ka përfundu kjo ngjarje. Kjo ngjarje që do ta përmendni ngjitet në Mu'jam al-Kabir, o gjithashtu në librin Dalail an-Nubuwa, gjithashtu në librin Tarikh al-Tabari, gjithashtu është në librin As-Siratu an-Nabawiyya, gjithashtu Khasa'is al-Kubra, gjithashtu në librin tjetër A'lam an-Nubuwa, gjithashtu Tabaqat al-Kubra, edhe në librin Bidaya wa Nihaya dhe libra të tjera. Gati sa kjo ngjarje në për librat e historisë thuajse është ardhur mutawatira. Në për librat e historisë, si ngjarje. Dhe kjo ngjarje ka të bëjë dhe ka ndodhur pasi që ndodhi lufta e Bedrit, dhe në këtë luftë, pse numri muslimanëve ishte i vogël, ndërsa numri mushrikinëve ishte i madh, dallim kishte të madh prej 314 vetave nga ana e muslimanëve, me anën e mushrikinëve ishin 1000 e kështu me radhë, ndërsa fituan këtë betejë, fituan muslimanët. Dhe pasi që shkotën mushrikin që këshin betur, disa u zonën rëb, dhe tje që këshin betur shkuan në Mekke, dhe pejgamberi me shokët e tij u kthyn në Medinë. Dhe atëherë një ditë për ditëve ishte Safwan ibn Umeje, një njëri i cili ishte prej armiqve më të mëdhaj të islamit asën kohë. Në atë ku ishte prej armiqve më të mëdhaj, po njëherë kishte edhe pushtet të madhë në Mekke. Dhe Safwan ibn Umeje filloi e boni një tavaf, për shkak se tavafi ka ekzistu, jo komplet që shbohët në kohën tonë, vetëm se si tavaf ka ekzistu edhe në kohën e shirkut, edhe në kohën e gjahiljetit, kur pa u dërgu Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem si pejgamber. Dhe e boni një loj tavafi edhe ashtu një herit, ofër ti ishte edhe Umeje ibn Wahb, ishte edhe i afërmi ti, po një herit ishte edhe shok i ti ngusht. Edhe i afërm i Safonit. Dhe u olen dhe janisen me kujtu gjendjen e tyre ose vujtjet e tyre, piklimet e tyre që ka kështë ndodhur në luftën e Bedrit. Dhe janisi po të regon Safwan ibn Umeje, thasë në luftën e Bedrit, më është mytur baba, më është mytur vllavi, për të regon persona që janë mytur prej të afërmet e ti. Dhe një herit të regon edhe Umeje ibn Wahbi, thasë se vërtetat edhe mu, unë e kam qenë atë betejë në luftën e Bedrit, kam qenë unë me djalin tem dhe djalin ma kanë zorab. Dhe të regon Safwani këtë tjetëri që e thotë më është mytë baba e vllavi edhe disha të afërmit të ti, dhe vëllaj si ka metët knatësi këso jetë mu, s'na ka metë në fa knatësi e që na me jetu mu për dhe risa matë mirë të në shkotën edhe kështu më radhë. Umeje ibn Wahbi thotë vërtet s'ka metë në knatësi, edhe unë nuk ponin e knatësi të jetës mu. Ty në mushtekinve të asen kohë, dhe nuk imbeti më knatësi, se hon bë një humbje të madhe, ose një humbje e madhe, në do dhe atyre. E pas taj, kur tha kështu, Umeje ibn Wahbi tha, vëllaj tha, veç kam ta dëborqe, ko që shumë i kam dëborqe. Edhe, shifni, i kam dëborqe. Sa interesant, mushtek ishte në atë kohë, Umeje ibn Wahbi, edhe kishte dert borqet me kry. Ndërsa shumë njerës të sërë, sotit që janë edhe musliman, vetëm se nuk e kanë dert me kry borqet i kryin, apo nuk e kryin, nuk e kanë dert këtë qështje. Ndërsa, tha veç i kam dë borqet, ko që shumë, tha edhe kam fmi, se di kush ma merë përgjithsin, për më miru i fmi, tha se kishna shku dhe kishna mbyta Muhammedin, sallallahu aleyhi ve sellem, kishna shku e kishna mbyta, dhe më thonë e kishna bo atentat ati. E shfrizoi rasin Safwan ibn Umeje, e shfrizoi rasin. Dhe sa po informim, nga që kjo morëm mësim, se njerëzit
e olt, njerëzit e këqij i shfrytëzojnë të raste këto. I shfrytëzojnë dhe e përdorin mendjen e tyre kur është puna për keq, e përdorin mendjen e tyre. Dhe e shfrytëzoi rastin dhe tha, jo tha, veç kë tha ti, tha se nëse ti shkon ta krejt borxhet çka i ki, unë kam i ti lo, veç kë më të na çat Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Tha dhe por fëmijët e tu, tha, fëmijët e tu janë sikur fëmijët e mi. Çka të kanë fëmijët e mi me honger, me hongër dhe tut? Sa të kujdesna për fëmijët e mi, çashtu kam kujdesur për fëmijët e tu. Tha veç kë, e shfrytëzoi rastin. Dhe atëherë se donte me hek Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë tha, Umeir tha, atëherë po shkoj. Vetëm se tha, kjo le të mbetet veç mes meje dhe te. Mos ta din kërkush. Veç kur të vi, t'ja u bi lajmin që e ka myt, atëherë bili, le të gëzohemi kaj. Tha çashtu do të mbetet. E mori Umeiri, Umeir ibn Wahbi, shpatën e tij e gdhendi mirë dhe prehu, sprehu mirë, e pastaj e lyti edhe me helm, kështu që me si ta rrok pejgamberin, me helmu të paktën, mës mujt me myt me njerë, bili me helmu pejgamberin që aj me vdek pasaj edhe pe helmit. Dhe unis për në Medine, me shku, për e Mekës, unis për në Medine, Umeir ibn Wahbi. Atëherë, sa po hyri në Medine, ato ishte Umeiri, radiallahu anhu me disa shokët e tij që i kujtojshin qastet e tyre në luftën e Bedrit dhe fitoren e tyre në luftën e Bedrit dhe të mirat që Zoti ia dha në luftën e Bedrit, e qysh Allah e ngriti këtë din që i bani me fitu në luftën e Bedrit, edhe të mirat tjera që ia dha Allah azza wa jall. Atëherë ishin të bollafsa ju afru xhamis Umeir ibn Wahbi. Umeir radiallahu anhu ishte njeri i thonë zeki ose dheki, njëri larpams, edhe e vrejti me njëherë Umeirin se nuk është orë që këpër një hajë, edhe i tha shukëve ti për në vishpak, shkoj drejt e pegamberi, edhe i tha ojë dërguar i Allahut, i tha Umeiri, tha Umeir ibn Wahbi është orë dhe nuk shifët në shenjat e ti se kona i hajë për ti. Pegamberi sallallahu alaihi wasallam tha, let vjen, edhe Umeiri i thiri shukët e ti që ka ishte duke bo laf me ta, edhe i tha, shkoni, jo rini ofër pejgamberit, kështu e rrushin ata prisin e tyre. Tha shkoni rini ofër, që nëse rastisht me bo më ndodh këme me që dorën për pejgamberit, ju mi dorë për para dhe më mbrojt pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Dhe Umeiri e kopi për tesha dhe për këllëfin e ti, ose prazmurën e ti për me, që mos me lo me kop shpatën për me godit pejgamberit. Dhe kur hyni në gjami, atëherë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha Umeirit, let jen, afrohu, i tha Umeir ibn Wahbi. U afru Umeir ibn Wahbi te ofër pejgamberit dhe u ul Umeir ibn Wahbi. E po që vështirë ishte ato për me sulmu pejgamberin dhe me mbyt pejgamberin, ishte vështirë, se kishte shok të ti sahabi, njerëzit më të mirë që kanë shkel rruzullin toksor, e kishte vështirë me ndërhy i vetëm, me ndërhy mes kejt aty edhe me sulmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë ju afrët nga dhe i tha, ja, sigur e përshëndeti pejgamberin si me e thonë, dit e mirë qoftë, ose mirë dita na që përdorëm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Allahu na ka zavëncu o Umeir, Allahu na ka zavëncu këta me një përshëndetje matë mirë, përshëndetjen e banorëve të gjennetit, selamin. Atër, me që tha thonë, edhe pse ja tha pejgamberi me butësi, Umeiri, se ishte orë me qëllim me mbyt pejgamberin, dhe Umeir apet të regu pak i vrajsht, dhe tha, mi po si apranaj as këto pejgamberit, i tha o Muhammed, po frik bele, ti ke qenë me këtë përshëndetje, frik ke qenë edhe ti. Era pejgamberi, tha e, për çka ke ordur, o Umeir, Umeir ibn Wahbit, i tha, për çka ke ordur, Umeir i tha, e kam djalin tem rëb të kjo, dhe jam ordh që me liru djalin tem. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, e shpota, çka tu dasht me mor me veti, o Umeir, shpatën që ke marrë. Mirë po tashti, s'kishte si mu arsyetu ndryshe, s'di ke qka me i thonë ndryshe, se i tha pejgamberit, sasam, tha, mirë për shpatat, ose, kusha ka po hajrin shpatave, tha se në shpatat i patëm edhe në luftën e Bedrit, po hombëm, tha, që që s'ka hajrë kur gjopi tyne. Pejgamberit tha, Umeir, tregëm drejt për çka ke ardhë. Tha, e morë për qëta që tash, ja përseriti për të tretën herë pejgamberit, Umeir, të regot drejt për çka ke orë. Tha ja Muhammed, o Muhammed, po për çka ka morë diçka tjetër unë e pra? Unë ka morë për çta me këshu më marshu djallin tem për i rëbris. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Umeir, tha ti tha ishe duke bo tavaf
Safuan ibn Umeje. Dhe Safuan ibn Umeje tha, ja të rero lofe që i ka thonë atje. A të tha që shtu Safuan ibn Umeje si si ka me të lezet dë njës mo? Për shkak se boba më me të vlave, më me të afrë, më të me umbytën, ti i the, vërtet që s'ka me të lezet, dhe tha që vetëm se s'ko kush ma këshyrë fëmijët e mi, edhe borxhet kush mi lanë, se unë shkej myti pejgamberin, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Tha, a ishte lofi kështu, dhe a i ta murë sigurin, tha, shko t'i krymi se unë këtu i marë përgjësi, shko vish më të Muhammedin, a ka ndodhë kështu, tha, o, Omej, u shtangë, Omejri. Dhe në atë ndreda në atë moment e ishte mushrik, u shtangë. Tha, vallohi, tha, që tonë, tha, këna qenë veç une e Safuan ibn Umeje duke e bisedu këtë lafë. Dhe këton s'ka pos mundësi, dikush me ditë, dhe na këna borë me marveshje me une dhe aj, që kjo me mbetë sekret deri sot këthejna. Dhe kërkush para meje nuk erdi që edhe nëse vje puna me prun lojmin, me ta prun, si shte s'pat mundësi me ordë, dhe kjo dëshman që vërtetha të veqje pejgamberi Zotit. Vërtet që të lajmë veç Allahu ta ka punu ty. Tha unë e dëshmoj la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet. Edhe se ti vërtet je pejgamber. Dhe tha Mirion, kënaqon nga flet në humbje, kënaqon deri këto momente. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha shokëve të tij, merrni Umeirin, shkoni mëson ja fejen. Mësimin e parë që kërkoi pejgamberi çka? Shkoni mëson ja fejen. Ndërsa në kohën tonë me bën një krahasim është se të na krejtësen e ti mësën, veç të fejnë fundit e len krejt. Edhe, amo pejgamberi hapin e parë tha, shko, mësën ja fejnë, mësën ja lezimin e Koranit, e morën Umejrin. Ndërsa, Safuan ibn Umeje, u anë këna përmejke, e ju thuj ke, o ju njerëz, fri kam një ordhë juve një lajmë, se ko është e morë marveqa që mos mu të regu, që ka dhe, vetëm se ju thuj ke me tërthora zi, fri kam një ordhë një lajmë që kam një gzu, dhe kam një abon juve mi haru ato problemet që ka në ndëdhen në luftën e bedit humbje që i patëm, kam një ordhë një lajmë gzu shumë. Edhe janë ishi për seretet, ditë pas dite, ata i thëshin, o Safuan ibn Umeje, i than, hajde ma shpej që a i lajmë i jëtë që me na gzube, apo vjena jë. Thky sëher, vike një njëri prej Medinës, vike në Meke, Safuan ibn Umeje, edhe i thyke, mosko në i lajmë tri janë i ka Medina, mosko në do të shka ja zakonqme janë i ka Medina. Ka i të thyshin, jo sen, kur gjo, me të vjeta që shtë si gjithë mi, ata musliman që do popojnë të këti, po honë popin, po rritet numër, kur gjo ma shumë. Këtë se e pretke kur po vjen dikosh me i thonë që po është një lajmë dhe lajmë është që Muhamedi u mëtë, këtë që shtu e pretke. Edhe tuj një ditë pjetit e një njëri si i fundit, edhe i tha mos kona i lajmë të ri, anë i ka Medinja, a i tha jo dishka, heç kur gjotha, vesh një lajmë është tha. Cilë është e lajmë, janë i si zemër me i flëtëru, se që fa lajmë që kur ti thëta shumë mëtë Muhamedi, tha lajmë është që Umeir ibn Wahbi tha ka pranë në Islamin. Kjo që dhe, që ka i ka thukë, Omejri ibn Wahbi, që njifet armiku është njëf prej armiqve më të mëdhaj të islamit, sështë e vërtit kjo. One, one, thabish, po ta ka dhe që ka ndu dhe andej. Edhe ndërsa atje në Medine, i tha Omejri ibn Wahbi, i tha pejgamberit, i dërguar i Zotit. One, tha, sa kam qenë shirkë, sa jenë kohën që kam adhuru puta, sa kam qenë që atë kohë, tha, e kumë pas bon shumë zullum juve, dhe shokëve të tu, dhe muslimanve. I pa ta torturu shumë. E ju pa ta hynë hakë shumë, ako mund si mu më dhonë leje mu e me shku në Meke, e t'ja kthej që atu që akon bo muslimanve t'ja bajnë mushrikinive në Meke. Ama jep që t'leje, pejgamberi, tha shka, shkaj Umeir ibn Wahbi dhe njeri unë e parë që e takaj shukin e ti që këshin bo marveshje, Safuan ibn Umeir. Shukin e njeri unë e parë që e takaj ishte kë, dhe aj priti me orë që po vjem një lajmë, një gzimë. Kur i tha, o shoku im tha, une jam bo musliman. Unë rëvozu shumë, Safuan ibn Umeje, tha largahu, tha, qysh të ati ke pranu islamin, ka morë sigurin, familjen tone, unë të borqin të kam lau, ti krejtë atu, ti kam bo, ti ke pranu islamin, mos të shetë asë ty më kërë, e atëherë vazhdaj Umeir ibn Wahbi, duke bo davet, dhe shekën gjdo vend, kër i ka shqetsu muslimanit, në gjdo vend që atu, shkojke dhe u përpichke me shqetsu të ashti, ata të cilit i adhërenin putat. Umeir ibn Wahbi pastaj u bë një prej davëgjive të mëdhaj të Mekës dhe herën e parë shkoi për në
në herën e parë shkoj për në Medinë me shpatën e tij të helmum për me mbyt pejgamberin, ndërsa në herën tash herën tjetër kur shkon për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon në atë mënyrë me një grup të madh të muslimanëve që kishin hinë islam, shkoku i tij dhe shoku i tij dhe shkon në Medinë dhe sa për informim që shoku i tij sa për informim Safwan ibn Umeyye hyri në islam dhe sebeb prap u bë shoku i tij Omejr ibn Wahbi u bon sebeb që kjoj me hinë islam. E inshallah në herë tjetër do të flasmi për islamin Safwan ibn Umejjes, se si ka orë deri te islami i ti e që sebeb është bon Omejr ibn Wahbi. Kështë në pika shkuta kësë njërje. E kulu kauli hadhe stakfirullah li vë lëkum fë stakfiruhu innehu hu lë gafuru rahim.